Masat kundër koronavirusit, policia në Spanjë është tangur kur pak të gjë në rrugë. Edhe në Spanjë janë marrë masa të rrepta për të ndaluar lëvizjen e panevojshme të njerëzve, për të frenuar përhapjen e koronavirusit. Por policia në Murcia gjatë patrullimit hasi në një person të veshur si dinozaur T-Rex, që kishte shkelur karantinën kundër COVID-19. Ishte vetë policia ajo që publikoi video në rrjetet sociale duke shtuar se kafshët lejohen të qarkullojnë në rrugë, por njerëzit e veshur si ato jo.